Edhe njëherë, Ministri i Brendshëm, Sajmir Tahiri, ka pohuar se makinën aq shumë të përfolur se është përdorur në trafik droge e ka shitur. Ai ka sqaruar se dokumenti i shitjes së këtij mjeti dorëzohet me kërkesë të Inspektoratit të Lartë të Deklarimit dhe Kontrollit në këtë institucion, ndërsa shtoi se ky dokument duhet të shihet nëse është dorëzuar në Ministrinë e Drejtësisë. Nëse LDKP-ja e kërkon, do sigurisht është i depozitueshëm, por mund bëni një gjë, shkoni te Ministria e Drejtësisë dhe kërkoni, a është apo jo? Ligji thotë, nëse LDKP-ja bën kontroll dhe e kërkon, sigurisht që e merr. Në deklaratën e pasurisë për vitin 2013, ministri Tahiri thotë se ka bler një makinë Audi A8 për 11.000 euro. Më pas ai e ka shitur si pasojë një defekti, por nuk e pasqyron këtë shitje me dokumentin shoqërues. Makina me targa AA003GB u bë e njohur pas akuzave publike të bëra nga ish shefi i antidrogës së Fierit, Dritan Zagani. Ai pretendon se ky automjet është përdorur për të transportuar drogë nga disa persona të afërm të Sajmir Tahirit në Vlorë. Disa ditë më vonë, ministri tha se makinën e kishte shitur, por nuk kishte ndryshuar emrin në sistem për shkak të një gjobe dhe përmbarimi ja kishte bllokuar. Opozita publikoi disa të dhëna të sistemit Teams, në të cilat shihet duke kaluar në kufi ministri Tahiri me makinën e tij, si dhe policën e sigurimit që tregon se ajo ka qenë pronë e tij dhe gjatë këtij viti.